Përshëm deqin zës të dashur, dhe mirë se takohemi. Unë jam Shpëti Miseni, arsimtari i Gjuhës Shqipe, dhe sot e 4 orë të arshme do t'i bëjmë bashkë në këtë land. Si temë për sot, kemi një temë pak interesante nga ato që keni mësuar deri më tani, dhe titulli i temës është Intervistë e imagjinuar me plakun. Tani kur ne po flasim bashkë, unë e di që në mendje tuaj ju veç e keni fut imagjinatën dhe po mendoni në lidhur me atë se ç'është intervista dhe për cilin plak bëhet fjalë. Për ta shujt kurrëshën përderisa ju e shqelloni në mendje tuaja intervistën dhe plakun, unë po vazhdoj me prezantimin në vazhdim. Pra, fusha kurrikulës, gjuhë dhe komunikimi, lënda gjuhë shqipe, klasa 8 me mua si mësimdhënës. Për të vazhduar me tutje, do të nxjerrim në ekran edhe rezultatet e të nxënit për orë mësimore. Pra, nxënësi do të ditë përcaktoj karakteristikat e një interviste, do të diskutoj rreth këshillave të paraqitura për realizimin e një interviste, dhe do të ndjek hapat e kërkuar për të realizuar një intervist. Si fjalët kyç nga ato që ju tani po shqelloni në mendjet tuaja, do të nxjerrim këto si në vijim. Për çka do të krijoni një pasqyrë më të plot të asaj se nga është nxjerr kjo një simsimor. Pra, fillojmë me moshën, me intervistën, imagjinatën për të shkur ka thelbi i një simsimore, detin shkrimtarin. Tani e keni më të plot pasqyrën rreth asaj se ose se për ku është nxjerr kjo njësi mësimore. Burimet e kësaj njësi mësimore janë lezimi litrar për klasë të teta, faqja 113. Pra asaj që ju dëni me tani po shqelloni, në mendime tua se që është intervista, ne do të sjellim këtu para jush disa prej mendimeve tuja, në lidhe me atë se që kuptojmë ne bashkë dhe ju me intervistën. Kuptoni, bised, bashkësedim, bised me pyetje e përgjigje e të tjera. Por, më sakt, do të kuptojmë në vazhdim se ç'është intervista në fakt. Dhe këtë gjë ju duhet ta mbani mend. Intervista paraqet një ndër format kryesore të komunikimit shoqëror, përmes së cilës hulumtuesi i bën pyetje të ndryshme individit, qoftë ato pyetje me gojë apo edhe me shkrim, me qëllim të marrjes informatave për atë individ ose për mes ti, për dukuri të caktuara apo të ndryshme shoqërore. Kjo pra është ajo që ka në fakt është intervista. Cilat janë llojet e intervistës dhe si duhet t'i kuptojmë ne këto lloje të intervistës? Ato mund të jenë të organizuara ose të mbyllura, ku pyetjet para përgatiten mund të jenë të lira, pra të paorganizuara e si rezultatet edhe pyetjet janë spontane, dhe më thënë bëhen në varësi të situatës, apo situatave me të intervistuarin apo intervistuarin, dhe imaginare për çka është edhe tema sot, pra ajo që ju po e bluni në mendjet tuaja, se çka është një intervist imaginare, pra të njëtet realizoni munges të intervistuarit apo intervistuarës, ku pyetjet e përgjigjet janë tonat edhe për palën tjetër, në këtë rast edhe për plakon. Si zhvillohet një intervist? Naturisht, për të realizuar këto që u tharë më lartë, ne do duhet dim se si zhvillohet një intervist dhe këta janë hapat që ne duhet të ndjekim për një intervist të suksesme. Përgjigjen e kësaj pyetje po tashmë e kemi të gatshme, duke e ditur se ç'është intervista, pra tashmë me që e kemi mësuar se çka është intervista në fakt, cilat janë llojet e intervistës, se ato bën me gojë dhe me shkrim, neve në mbetet vetëm të gjejmë bashkëbiseduesin dhe temën. Atëherë kur intervista është organizuar dhe atëherë kur intervista është e lirë. Pra, individin, sepse pyetjet do të lindin vetvetiu nga tema apo tema që do të shqillohen gjatë bisedës me të. Vazhdojmë tutje me detyrën e shtëpisë, ku në kadër këtyre detyrave të shtëpisë për ju kam zgjedhë tri pyetje plakut imagjinar. Pra, në mungesë të plakut të vërtetë, për shkatarin këtë rast,
Ne do t'ja bëjmë tri pyetje plagot imaginar, po ashtu përshkatar, dhe njëtën kohë do të përgjigjim atyve pyetjeve duke fut në përdorim gjithmonë imaginatën tonë. Pyetja parë është çtësh tyn ty të përshkosh çdo ditë. Pra, neve na nxit kurresha të dim se çfarë është tyn plakun të përshkoj çdo ditë. Si ndihesh kur nuk ja del të zë shpeshk, me që dim faktin nga ngjarja se a i mbjeton nga peshku, nga të nxënët e peshkut, dhe si e mendon ditën e nesme, duke e ditë se çdo ditë e ti varet nga të peshkuarit. Për ta bërë më të afërt, për ta bërë më të plot, ndoshta më të kuptuar detyrën e shtëpisë, unë ja kam shtuar edhe tri pyetje të tjera familjarëve tonë. Më saktë, tri pyetje gjyshit ose gjyshës, gjithmonë gjyshit dhe gjyshës imaginar. Do më duke imaginuar edhe ata këtë rast. Ne nga Kurresha do të pyesim ata dhe do të dim të mësojmë për një përvojë të tyre. E ajo është një përvojë që ajo do të veçonte në jetën e ti ose të saj, për një përvojë nga jeta e ti që ata kishin me veçu për juve, një sfidë që ajo ose ajo e ka të kaluar me sukses në jetën e ti ose të saj, dhe e fundit, një gjë që ajo ose ajo do të ndryshonte sikur të mundte. Pra, pyetje që gjyshërit do të përgjigjen juve janë këto trija në ekran. Njësine sot mësimore, unë e kam zjetë ta përmbyll me një thënje të shkrimtarit, i cili thotë se në betejen mes valës së detit dhe shkëmbit, fiton gjithmonë vala, jo falë forësës së saj, por falë këmgulljes. Në këtë rast edhe në pres këmgullje për jush në nxënjen e dijes, pra mos u ndalni, lexoni sa më shumë dhe merrni një dije sa më shumë sepse do të vleni sa më shumë. Në fund ju falënderit për vëmendjen tuaj dhe miro të kopshë orën e ardhshme.